Të nderuar familjarë të kolegëve tonë që kanë rruar jetë, ndoshta nuk është çdo herë tubimet tona për të fatkeqësisht për të kujtuar vetëm sukseset, avancimet e kolegëve tonë, mburrin me ta. Por ja se jeta e ka dhe medalin tjetër të veten, ku ne humbim kolegë ton, bashkëpunëtor ton, pjesën e ekipeve tona, dhe gjithsesi edhe ajo është pjesë e kujtimeve dhe detyrimeve tona për kujtime ndaj tyre. Fatkeqësisht, viti kaluar ka qenë një vit i rënd, jo vetëm për shoqërinë tonë, por në veçanti për komunitetin tonë të mjekëve, të cilët përveç Dr. Ullu, doktor, përveç humbjeve të shumta që kemë në radhët tona si pjesë e jetës të zakonshme, ku edhe jeta edhe vdekja janë pjesë e saj, na është shtuar edhe, si së thoi popullore, mortja madhe që është duke ndodhë në anëmban botës dhe edhe në kuadrë të komunitetit tonë. Me këtë rast, neve kemë për detyrim si kolegë, si institucione, po në veçanti si shpije për bashkët të gjithë mjekve, ode mjekve të Kosovës, ka për obligim që të kujtoj ata të cilët dere jo largë ishin pjese jona, pjese punës tonë, pjese mundimeve tona për të dhenë shërbime sa më të mira popullatës, për çka edhe ne jemi betuar që në fillim të punës tonë me përfundimin e studimeve. Në këtë drejtim, në shenjë respekti, nderimit të punës dhe veprës jetësore të kolegëve tonë që kanë humbur jetën gjatë vitit 2020, kërkojnë nga ju që të mbajmë një minutë heshtje. I përhershëm kujtimi për ta. Në këtë drejtim, bazuar në rregulloren për dekorata dhe medale të Odës së Mjekëve të Kosovës, Komisioni GJEZ ka marrë vendim që kolegët tonë të cilët kanë ndërruar jetë gjatë vitit 2020 të nderohen me medaljen për kujtimore nderi mjekut. Tani do të thrasim familjarët që të marrin këtë dekorat. Atëherë ftojmë për familjarët e doktor Abaz Krasniqit. Inshallah.
Ftojm familjarët e doktor Adem Limani. Ftojm familjarët e doktor Bedres Adreo. Ftojm familjarët e doktor Bedres Zahite. Ftojm familjarët e doktor Gjan Gjedoda. Ftojm familjarët e doktoreshës Iliriana Raça Bonjako. Ftojm familjarët e doktor Isak Magjuni. Ftojm familjarët e doktor Iskender Çitako. Ftojm familjarët e doktor Nevzat Bajrami. Ftojm familjarët e doktor Nusret Ziyabeg. Ftojm familjarët e doktor Orhan Gafuri. Ftojm familjarët e doktor Samet Gjoka. Ftojm familjarët e doktoreshës Sanie Shala Demiri.
Kërtoj për një fjallë raste drejtorin ekzekutivi shërbimi shpitalor klinik universitar, dr. Valbon. Falënderit, dr. Pleurat, nderuar kryetari i Odës Mjekve, nderuar familjar të kolegëve ton tashmë të ndjerë, të nderuar edhe kolegë, sepse shumica nga ju jeni edhe kolegë. Jeta na ka mësuar që të jemi bashkë, jo vetëm në momente të mira, momente festive, po të jemi bashkë edhe në momente të vështira. Ne gjithë si popull, po sidomos si sistem shëndetësor, jemi duke kaluar një fazë jashtëzakonisht të vështirë. Kjo fazë, jo që është e vështirë për të gjithë qytetarët, por është jashtëzakonisht sfiduese për punëtorë shëndetësor. Është shumë sfiduese në kuptim të dhënjes së maksimumit nga vetja jonë, se cili prej nesh, edhe familjarët e juaj tash të ndjerë, për të qëndruar në front dhe për të qëndruar për ballë kësaj të keqe që na ka goditur. Unë shëzoj rastin të shprej ngushëllim edhe një herë për gjithë ju që i keni humbur familjarët e juaj. Dhe t'ju them që duhet jeni krenar me familjarët e juaj, me bashkëshortet e juaj, ish bashkëshortet e juaj, me fëmijët e juaj, me prindrit e juaj, që i keni pas dhe me punën edhe veprën që kanë bërë. Nuk ka, edhe pse vdekja është shumë e rëndë dhe ndarja nga jeta familjarëve është e rëndë, me gjithat nuk ka ndarje më të mirë nga jeta se sa kur momentet e fundit njeriu i ka lënë duke i shërbyer të tjerëve. Dhe familjarët e juaj deri në ditën e fundit ishin në shërbim të pacientëve. Unë po rezervona të përmend me emra të gjithë, sepse të më përë. Disa nga ta i kam njofë shumë përse afrëmi, kam punuar, disa më pak. Disa madje, kisha dhe momentet vështira, të kishim edhe pacientë. Më kujtohen edhe fjalët e fundit, doktor Samit Gjokës, dhe partë, edhe doktor Syllës në anestezilogji dhe të tjerve. Nuk është e lehtë as për neve si kolegë, por sigurisht se për juve është një ndjenjë më e veçantë. Prandaj, jetoni me veprat edhe kujtimet e mira të familjarëve të juaj që i keni dhënë sistemit shëndetësor. E di, edhe unë, edhe gjithë ju, sa vështirë është të ndërtosh një profesionist, sidomos shëndetësor, sidomos në vendet tona, çfarë është Kosova, përgjithësi me një zhvillim jo të mirë dhe me një sistem jo të avancuar as të shkollimit. E di që shumica nga këta që si janë mesin tonë, kanë bërë me mira kilometra, në basë edhe këmë, në basë edhe duke rizikuar jetën, duke shku e shkollu jashtë vendit, e në basë edhe familjar duke ndok afshatën e fundit bukës, vetëm për me shkollu, për me avon Kosovës, këta mjekë shkëllqyshëm që i ka pasë edhe që i ka. Ne po kritikohme nga njëherë, besa edhe shpesh, edhe nga qytetarët, edhe nga të tjerët, se po japim apo jo shërbimet më të mira. Por unë ju them me bindje të plot, që punëtorët shëndetësorë në Kosovë e kanë dhënë provimin e vetë. E kanë dhënë provimin e vetë dhe duhet të jenë krenarë se cilin nga ta, individualisht, një nga një. Madje jo vetëm që e kanë dhënë provimin e vetë, po kanë sakrifikuar edhe familjet e tyre. Ne gjithë e dim sa vështirë këtë ko ka qenë për me pas bashkëshortin, për me pas djalin, për me pas vajzin, për me pas nanën, për me pas babën punëtor shëndetësor. Me orë dhe ditë të tëra ndoshta duke mos qenë afër familjarëve të tyre, afër fëmijëve të tyre. Prandaj po ju bëj edhe një thirrje. Kudo që jeni në mesin e juaj, në familje, në shoqëri, lartësoni punën që kanë bërë familjarët e juaj. Mos u ndini turpluar, përkundrazi. Dihuni krenar dhe mbrëmë me ngulm punën, profesionin dhe veprën që kanë dhënë të gjithë këta që sot janë mesin ton dhe ata që po vazhdojnë me dhënë kontributin në këtë drejtë. Edhe një herë, ngushëllime, lavdi dhe përjashtim qoftë kujtimi dhe veprat e gjithë atyre që kanë bërë për sistemin shëndetësor. Falënderit Odës Mjekve për këtë organizim dhe po them edhe një fjalë, më fal, fare në fund tash.
sepse nuk kom përgatit fjalim dhe nuk du t'jem shumë zërtar. Ky solidaritet dhe kjo mënyrë do të vazhdoj dhe ju inkurajoj si oda profesionistëve që jeni të mbani gjallë këtë frymë të solidaritetit edhe të qëndrimit afër ndaj familjarëve dhe në momentet vështira. Askujt ma shumë se neve, si intelektual, si mjek, nuk në takon që ta promovojmë këtë vërtet të lartë që kemi si popullat, si shqiptar. Prandaj falënderim për këtë organizim dhe për kujtim që keni bo, dr. Floral. Falënderim, dr. Valbon, unë mund të themë me siguri se oda mjekve që nga funksionalizimi saj do t'jetë çdo herë. Pranë kolegëve, po edhe pranë familjarëve, kur do ata që ka nevoj. Nëse dëshërën të kushën e mëndë familjarëve të marë fjallën. Mirë, atërë ju falëndërëj shumë për ardhën e juvë dhe oda mjekëve shpi e djemëve, bashkëshortëve, babalarëve, nënave dhe motrave, juaja dhe zdoherë, kur do që keni nevoj, një jema të për ju edhe për ata që se kemë praneve. Më ndeshëm.